Pyetja e radhës, Selam aleikum, hoxhë i nderuar. Desha të pyes në lidhje me duan, cila është mënyra më e mirë për të lutur që duaja të pranohet? Në cilën kohë është më e vlefshme duaja? Cili është vendi më i mirë për lutje? Dhe a ekziston ndonjë dua e veçantë që e shpejton pranimin e duas? Allahu ju shpërbleftë. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka qaq shumë pyetje që për gjithsecilën është shumë vështirë me thonë se ku në cilat pranohen duat, ka shumë vene në cilat pranohen duat ma veçantë, ka shumë edhe forma të duas ka shumë, por ne po përmendim vetëm formën e duas, prej asaj që e ka përmend edhe Ibn Kethiri, edhe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dhe të tjerët, forma ma e mirë e duas, duke i hek pengesat e tjera që kanë në hadith, me pas ushqimin halal, me pas veshjen halal dhe m'u lut për mirë, mos m'u lutën për keq. Kurse forma, vetë sa i përket asaj anës praktike të lutjes, forma ma e mirë është kur do me bo dua, me falënderu mas pari Allahun, pastaj me çu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj me bo duan, pastaj me falënderu Allahun me çu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është duaja. Tha nuk është edukat shumë, edhe pse lejohet, s'ka asnjë problem, qysh jetë në to Allah, këto, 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 këto. Lejohet, por nuk është edukata e duhur. Edukata e duhur është me çu me falënderu Allahun, me falënderu Allahun, elhamdulillah, subhanallah, fjalë madhrimi për Allahun subhanahu wa taala, pastaj me çu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj me thon duan që ki me thon, pastaj me përfundu gjithashtu me falënderim ndaj Allahut dhe salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam.